Ishte një ndryshim. Ishte një konservator, po i mirë informuar. Në ndryshim nga shumë, kishte pasur edhe kuptonte kaluar për një periudhë, po sa mund të donte zemra në mos gaboj 3 ose 4 javore ishte edhe edhe kryetari i kuvendit i parlamentit Osman apo jo. Në mungesë ka qenë 3 ose 4 javë. Ndërkohë që është shumë interesante përshkrimi që i bën agjencia Stefani situatës në Vlorë në momentin e shpalljes pavarësisë. Natyrisht në atë kohë vinin të dhënat nga Vlora përmes asaj që quaj posta, pra linja e postës për Italinë. Çfarë thot? Material numër 4 është shumë interesante ajo që thot. Agjencia Stefani merr këtë shkrim nga Vlora në datën e sotme. Delegatët shqiptar të mbledhur në një shtëpi këtu në kryesinë Ismail Qemalit deklaruan sot autonominë e Shqipërisë. Flamuri shqiptar u ngrit në mes të gëzimit të përgjithshëm të popullit, i cili mbushi rrugët dhe bëri manifestime të mëdha përpara konsulatave të Austrisë dhe Italisë, Rom 16. Agjencia Stefani prapë lajmëron nga Vlora, pasi u deklarua vetë qeverimi i Shqipërisë, delegatët e mbledhjes zgjodhen një qeveri të përkohshme, kryesonjës Ismail Qemali Musliman, nën kryesonjës Nikol Kaçorri nga Durrësi dhe sekretar Luigi Gurakuqi, të dy këta katolik. Mbi konakun e Vlorës dhe mbi tërë shtëpitë shqiptare është ngritur flamuri shqiptar, pasi u mua lajmi që serbët hynë Durrës dhe Elbasan, ku ishtë deklaruar autonomia, Ismail Qemali të ishkoj, dërgoj telegram në këto qytete që të mos i kundërshtohen ushtri serbe, sepse Shqipëria tani numrohet vëndi pa anshëm, të cilin fuqit e mdha do të ambulojnë ashtu si që mbulojnë kombet e tjera në Balkan. Pra i bën thirrje mos luftoni me serbët në përllogaritë të Osmanëve apo jo. Edhe s'kishte sens në rezistenca. Edhe leqja s'kishte edhe po të thërriste shkoni luftoni kush do luftoni. Lame, ku gjendet do të thënë çfarë historie ka për flamurin e ngritur në Vlorë? Aty mund të rrim nga 6 muaj mos i dalin më tan. Po, por prap. Shiko, debatet e bëra vitet e fundit për këto çështje që nga 2010-ta e mbrapa kanë bërë që edhe në 100 vjetorin e pavarësisë, edhe më mbrapa, të jetë shkruar aq shumë, të jetë hulumtuar aq shumë dhe i është dhënë realisht shumë informacion që nuk ekzistonte përpara, që vërtet, nuk ekzistonte. Informacion edhe për debatin politik të përgjithshëm dhe epokës e tjerë e tjerë, edhe për debatin e gjërave të prekshme që ta bëjnë historinë të prekshme. Siç do të thënë vlen shumë më tepër një nga këto letrat që kemi këtu sesa gjysma e llafeve tona. Debati dhe debatet, këto debate përqendrohen në tre gjëra. Flamuri, deklarata Tapia, se mund të jemi shteti i gjitha gjërat me tapike që kur merresh me legalizimet. Pa tapi ishim, pa tapi jemi. Po. Me gjithë e shpresoj që jo, pa tapi ishim, se kështu si e ke nisur ti. Të paktën tapit po i japim njerëzve. Po inshallah i ke tamam si ato që ishin përpara, se më duket po i jep falcë. E kur jemi vetëm të tapi falcës po thua dot, të lutem. Po, atëre. Flamuri, deklarata e pavarësisë dhe penda. Po. Penda për fat mirë gjendet dhe është në vetëm muzeun pjesa kombëtar. E bishtit pendës. Po, po bishti se myreqepin se gjejmë dot. Po. Këta e kemi. Tani vem ke këto të dyja. Këto të dyja pastaj thash janë pafund diskutimet. Të bëj një pyetje para se të ishte kjo. Se nuk kemi folur përpara. Kur ka filluar të shfaqet për herë të parë flamuri kuqezi tek shqiptarët? Ka filluar që më përpara. Rreth çfarë vitesh? Ka fillon që në 896, jo fillon që nga mesi që nga këta të Italisë me flamuri arbrit e pra me arbëreshët ishin të parët. Ata janë në fakt bërthama e parë edhe e rilindjes shqiptare. Ndërsa Faiku mburret me të madhe me Albanin që zbulon formën e flamurit, me gjithë edhe ai më shumë e krijon vetë se sa e ashtu, sepse ai thot... Pra deri në këtë kohë në Shqipëri nuk njihej flamuri s'kishte. Edhe është normale që nuk njihej, po. Ka nga më të ndryshme që bajrakët që përdoreshin e këto gjëra, ke pa fund. Po. Fakti që jo më kot, dhe kjo është histori shumë e bukur që unë e kam zbuluar këto një 2 vjetë të fundit, po. Ajo batuta e famshme që përdori ky Haxhi Qamili për të kuptuar se çfarë ishte flamuri, një flamur perëndimor për shqiptarin musliman. Ky Haxhi Qamili e quante bajraku mesor. Po. Flamuri shqiptar. Sepse dhe u desh një fetva e myftiut të Tiranës që t'ju thoshte muslimanëve pranojeni këtë objekt sepse nuk është haram. Dhe bia gojë e quanin haram flamurin. Po, natyre, një bajrak që është ndryshë nga i profetit.
Pra janë gjeste të mëdha këto dhe ky mufti që i jep që ka një ndryshim të tillë që lëshon një fetva për t'u thënë grigjës vet, edhe ky është një gest shumë i madh i tij. Dhe vet termi, një nga historitë e fundit që kanë zbuluar është që emri Zogu i Zi po vjen nga Bajraku Mesor. Po është histori e gjatë, aty ka qenë një stem, një çezme bërë në vitet 20 me një shqiponj sipër dhe ata i thonin ke Zogu i Zi, sepse i quanin akoma po i quanin akoma Zog të Zi zhgabën. Po, dhe myslimanët. Dhe kthehemi te flamuri i pavarësisë. Ky ishte raporti i shqiptarëve. Cili është versioni juaj për flamurin e pavarësisë shqiptarëve me flamurin? Cili është versioni që keni ju për?